Po erdi puna ke rreze. Rrezet janë gjëja e fundit, e di çfarë bëjmë me, me rrezet, realisht, do të thënë i zgjas jetën edhe vitin e gjys. Sa ta kom pronësimit të drejtorit, do dëshiroja që të tilla pronësime shumë specialistike të japin specialistët e mjekësisë, jo menaxherët e mjekësisë. Unë jam mjek, jam specialist. Natyrisht mjekësia këtë detyrë ka të mirë mbaj shëndetin e komunitetit. Pra më tepër një pacient që trajtohet me rreze përkundrazi, domethënë shpresat tona janë shumë të mëdha. Të gjithë pacientët që marrin terapi me rreze, pra është terapi alternative, është një mënyrë mjekimi, etj. Përkundrazi, jo vetëm që e zgjat jetën, por shëron dhe sëmundjen, dhe ju duhet ta dini që tashmë 65-70% e sëmundjeve kanceroze në të gjithë botën edhe tek ne shërohen plotësisht.